Shikues e nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Në 12 muajt e fundit kemi pas 116 publikime për arsimin parauniversitar. 34 publikime për arsimin universitar edhe 4 debate ku jemi marë vetëm me çështjet e arsimit. Saksisht për shkak se arsimi edhe ai parauniversitar e edhe ai universitar krahas shëndetësisë dhe ekonomisë janë shtyllat e një shoqënie të shëndosh të një shteti të suksesshëm. Analfabet me diplom, magjistrat e semesave, doktorat të falsifikateve janë vetëm disa nga emruesit të cilët i kemi dëgjuar të përshkruajnë sistemin ton arsimor. Shumë shpesh kemi ngritur dyshime që drejtorët e shkollave në të vërtet janë menaxherët vetë votimeve edhe argat të votave e jo mbrojtës e promovues të dijes. Fakultetet edhe universitetet, ma shpesh i kemi pasi maqina votuese edhe mjet për blerje të paqes sociale, se sa djep i inteligjencës kombëtare. Shumë kemi dëgju, shumë kemi fol, pak ka pas kallëzues të cilët kanë sjellur dëshmi për keq përdorime me nota, nga smime seksuale, edhe allashverësh e tjera. Sonte, as pak nuk jam krenare që me ju duna me enda tregimin e një kallëzuesi. Kallëzuese je, e cila ja u ka prish barabarin doktorave të shkencës në rektoratin e Universitetit tim dhe tuajit të Prishtinës. Rozafa Koliqi, sonte do të na tregoj se si senati i Universitetit të Prishtinës, duke u bazuar në kompetencat e ti, nuk e ka përzgjedh si asistente kandidatën me kualifikimet më të mira. Senati i Universitetit tim dhe tuaj të Prishtinës, me kompetenca që i ka, saksisht me ramjet lirë, ka votu për personin i cili i plotëson 100% kriteret, edhe pse s'ka specializim, edhe pse s'ka doktoratur, por ka lidhje, miq që paguajnë darka, aftësi lobuese, edhe forto pa qef, smut është. Zdia e nxen sabahi, i shola bërë ma mirë. Do të shohim një rast konkret me zezë në bardhë ku fakulteti, pra komisioni recenzues edhe këshilli fakultetit e rizgjedhin kandidatet me përgatitjen ma superiore, por senati i universitetit tim dhe tuajt Prishtinës paftyrësisht. Pa asnjë fije mare, tu i njëru të gjitha dokumentet relevante dhe të u thirë në informata gjysmake, votën për dikend që ka shpinë të fortë. Leqe e bën këtë, për mas ne ky senat edhe ky rektorat prodhon dokumente e dokumente, falsifikon letra e shkresa të cilat i quajnë gabimet teknike, lëshimet vogla, gabimet pa qëllimta, vetëm e vetëm, mos me i ra mohë asaj që ka bo. Jo vetëm që ka që, ko halo. Ky rektorat ja ka dhonë pozitën kandidatit me përgatitje inferiore e kandidatës me përgatitje superiore tenton me amshel gojen me një pozitë tjetër për të cilën ajo nuk ka konkuru. Rozafa Koliqi ja u këthen hunve edhe thot, jo, nalën një atë rogë se s'kon konkuru atë. Ta ndjekim tregimin e doktorit të shkencës në farmakologji klinike zonjës Rozafa Koliqi, asistente së mohuar të Fakultetit të Mjekësisë të Universitetit tim dhe tuajt të Prishtinës. Në Fakultetin e Mjekësisë në Departamentin e Farmacisë, unë kam filluar punën si asistente në vitin 2007. Unë kam filluar si asistente e rregullt në lëndën farmaci klinike me farmakoterapi. Kjo është do të vendimi punës. Ka qenë vendim 3 vjeqar, do të 2007-2011. Dërsa në vitin 2011, hapët konkurs i ri në Universitetin Prishtinës dhe me arsye, më largojnë prej kësaj lande, me qenë se nuk kam pas të regjistruar studimet e doktoratit. Këtë lande merë një kandidat tjetër, i cili për para ka qenë në lëndën informatikë farmaceutike,
dërsa mua më japin lëndën informatik farmaceutike të kandidatit Naimorina. Indrojnë vendet? Indrojnë vendet. E aja kishë doktoratur? Aja ka pas të regjistrum, me të drejt, me qenë se është kërku të ketë regjistrum doktoraturën, unë nuk e pata atë ko, dhe në regull fitoj aj. Ashtu e kërkon statuti, i UPS. Pas kësaj, hapët konkursi në janar të vitit 2015, do të konkursi ri, dhe unë konkuroj prapë në Londën, ku kam qenë për para në farmaci klinike, me qenë se i përfundohë ato qka u dashtë të përfundohën. E regjistruve doktoraturën? E regjistruve doktoraturën, isha në përfundim të doktoraturës, mbarova studime specialistike, dhe u pata dëshirë të këthejmë fushën ku kam qenë për hirtë të parë, dhe zjedhën e parë ku e kom pasë në vitin 2017-2019. Në këtë Londë kemi apliku shumë kandidatë, me drejt, gjithkush me drejt, aplikova dhe unë Londën time, ku kam qenë për para, dhe pas kësaj, si që dhe procedurë, në basë të si që kojnë regullat për zgjedhjet të asistentëve, u formu komisioni recenzus nga fakulteti mjekësis, i cili komision recenzus i kontrolon të gjithë kandidatët, ku ta dihun, dhe jep verdiktin e tyne. Në basë të komisioni recenzus, këto e në dokumentat, komisioni recenzus në përbamje të tre profesorve, mua më emrën asistente në lëndën farmaci klinike me farmakoterapi. Gjithnje të e respektu statutin e UPS. Sa për informat, në një shtatet i statutit e UPS, thët që për zgjedhje të asistentit, do të mirët parasysh nota mesatare, cilën unë e kam më të lartë, do të mirët parasysh për lëndë klinike, si që është farmacia klinike, do të jetë specialist i fushës, do të këtë registruar studimit e doktoratit, edhe tutje mandej shkojnë filtra, do të thotë komisioni recenzus. Mua, në mënyrë unanime, të trantartë, më emrojnë asistente për Londën, farmaci klinike me farmakoterapi, dërsa të dy kandidatët tjerë, që janë Denis Raka dhe Naimorina, komisioni recenzus vendosë për Denis Rakën, me arsuetim që e ka notën mesatale më të ljarë, do të lufta ka qenë mes këtyre dëve, nuk ka pas bëj me mu, unë jam emru, emruat Rozafa Koliqi, ndërsa lufta ka vazhdu me s'dy kandidatve të tjerë, edhe komisioni recenzus mandej vendos për Denis Rakën. Do të i krason dy kandidatët, i këqyr të arriturat, i shikon të arriturat e tyre, edhe vendos që mu dhe Denis Rakën na japin recenzion pozitiv. Pra në vitin 2011, Rozafa Koliqi e hum pozitën e asistentit në farmakologji klinike me të drejt, sepse nuk ka pas doktoratur. Këtë lëndë e merë Naimorina, i cili në atë kohë e ka pas të regjistrume doktoraturën. Në ndërkohë, Rozafa e regjistron doktoraturën, e përfundon specializimin në farmakologji klinike dhe pas 4 vjetëve, dënë me u këthy që aty ku ka qenë. Komisioni vlerësues i fakultetit i këqyrë dokumentat, edhe për sërimet të drejt, prej tre kandidatve, Rozafën e pranon me njëherë pa problem që është e natyrshme, sepse i ka përmbush të gjitha kriteret. Ndërsa, mes dy aplikantve tjerë, Naimorinës dhe Denis Rakës, e zgjedh këtë fundit. Pra, komisioni recenzues i fakultetit mjekësis e diskualifikon Naimorinën. Për të verifikuar, në këtë e pytëm edhe kryetarin e këti komisioni, doktor Islamin, i cili për çudi është edhe mentor e profesor i Naimorinës. Ky komision në mënyrë unanime ka zgjedhur, gjithësisht ka rizgjedhur në pozicionin e asistentit Rozafa Koliqin. Në lëndën farmaci klinike me farmakoterapi. Si pas statutit të universitetit, kandidati i cili zgjidhet, ose rizgjidhet si asistent, do t'i plëcoj këto kriterë. Ta ketë të përfunduar fakultetin nga Lamia Përkace, ta ketë notën mesatare mbi 8, të jetë me mosh në 30 vjeç për lëndët paraklinike dhe të mos jetë më i vjetër se 35 vjet për lëndët klinike, si dhe ta ketë regjistruar
t'i ketë regjistruar studimet e doktoratës. Kandidatet të cilit i përmendet, të gjithë i plotësojnë këto kritere. Por, statuti parashef që për lëndët klinike të zgjidhet kandidati i cili ka të përfunduar, edhe herë për përsis, të përfunduar specializimin nga lamia përkatëse. Në këtë rast, përfunduar specializimin? Specializimin e ka të përfunduar Rozafa Koliqi. Ajo e ka licencën, gjithësisht diplomën, për punë të pamvarur profesionale nga lamia e farmacisë klinike, direkt nga lënda ku është bërë përzgjedhja. Ndërsa, dy kandidatë të tjerë janë specializantë, ku në fakt akoma vazhdonë specializimi ose edukimi specialistik i atyre kandidatëve. Specializimi i përfunduar ka qenë i vetmi kriter i cili ka përcaktuar se kush do tjetë asistent në lëndën e farmacisë klinike me farmakoterapi. Pas kësaj, lënda shkon në këshill të fakultetit si që janë regullat. Atë ko, dekan ka qenë, do të me qenë se u prolongu kjo zgjedhja për shkak të ndrimeve që ishin të rektorëve, Landa Mandej shkon në këshill të fakultetit, ku atë ko ka qenë profesor Sali Ahmeti. Në mbledhjen e këshillit të fakultetit, në krye me profesor Sali Ahmetin, situata ndryshon. Nuk votojnë të gjithë anëtarët e këshillit të fakultetit mjekësisë, dhe vota bie, më duket, 8 për Naimorinën, 7 për Rozafa Koliqin, për kundër që janë bi 20 antarë të këshillit fakultetit mjekësisë. Pas kësaj, Landa shkon në Senat. Ky menaxhment i ri, në krye me profesor Marian Demën, e shef që diçka nuk është në regull, dikush komision pozitiv, dikush këshill, edhe këthen mbrapa në fakultetit mjekësisë, në këshill të fakultetit mjekësisë. Këshilli fakultetit mjekësisë, me datën 16/7, 2016, e shqyrton prap Landën këtë problem dhe me vota unanime propozon që Rozafa Koliqi të zgjidhet asistente në lëndën farmaci klinike me farmakoterapi. Përveç kësaj, ata edhe arsuetojnë. Është arsuetimi, është nota mesatare Rozafa Koliqi 8.95, Naimorina 8.75, specializim në përfunduar në lëmin e farmacisë klinike, Rozafa Koliqi, Naimorina, specializimin e pa përfunduar në lëmin e farmacisë klinike, Rozafa Koliqi është parambrojtjës e doktoratit, me që se ka qenë atëherë do të thotë në 7 orë 2016, mosha 33 vjeqare Rozafa, Naimi vetëm të regjistruar doktoraturën prej kohës kur ma ka zonë vendin në 2011, dhe moshën 35 vjetë. Do të thotë në gjdo pikë, unë kam qenë ma e mirë, mendoj. Një ditë para mbajtjes e mbledhjes e senatit të Universitetit Prishtinës, zotni Naimorina ju dërgoj një e-mail të gjithë antarëve të senatit. Edhe të mes tjera është thë që Rozafa do të mazë vendin e punës, punën ku unë kam qenë. E-mailin mund të lexoni edhe vetë, edhe shifni çfarë ka thënë. Jam Naimorina, asistent në degën e farmacisë pranë fakultetit mjekësisë nga viti 2007. Në konkursin e shpallur në datën 13/2015, për zgjedhjen e personelit akademik në Universitetin e Prishtinës, kam aplikuar për zgjedhjen në lëndën farmaci klinike me farmakoterapi dhe farmakognozi. Bazuar në nenin 178 të statutit të Universitetit Prishtinës dhe konkursin e datës 13/2015, i plotësoj të gjitha kushtet për zgjedhjen nga kjo lëndë. Jam në vitin e 3 të specializimit nga kjo lëndë, kam dorëzuar temën e doktoraturës për mbrojtjen nga kjo lëndë, kam notën mesatare 8.75 në studimet e përfunduara këtu pranë UPS dhe jam shpallur student i dalluar i vitit 2015. Këtë diplomë e jep Universiteti Prishtinës, mund t'i pengoj dikujna apo mund çfarë do solucioni që ta ketë. Mirë po, unë jam studenti i dytë në farmaci, kur e ka marrë në atë kohë i cili posedon një diplomë. Me datën 30 shtator,
Senati u pës, unë nuk di senatorët a kanë qenë të informum sakt, nuk më me besu që një e-mail prej një kundër kandidati dërgot një e-mail, një natë para mbledhjes, edhe gjithë senatorët i besojnë ati e-maili, okay? Edhe senati u pës me 30 shtator votën kundër Rozafa Koliqit, pazuar dhe pra Naim Morinës. Fjallën e merë profesor doktor Adem Nura, senator i fakultetit të edukatës fizike, dhe thot, sa i përket rastit të fakultetit mjekësis, neve si senator në është ardhur një e-mail nga Naim Morina, i cili kishte qenë për 8 vite resht duke mbajtur ato orë deri më tani, dhe tani kemi një rast tjetër që ndërhy në lëndët e ti në farmaci. Kjo nuk është e vërtet jeta, me qenë së ju tregova më herët, që unë kom qenë këtë lëndë, 4 vite, 2007-2011, ndërsa Naim Morina ka qenë asistent në lëndën informatikë farmaceutike, 2007-2011. Do të thotë 8 vite, është proces verbali, mund të ashini. Ja ku është vendimi, ku unë kam qenë asistente 4 vite, 2007-2011, në lëndën farmacikë klinike. Pra, e-maili është dërgu. Nuk është e pas kur gjotë keqen këtë punë, në qoftë të se nuk ishin kontestu ato që janë thënë atë e-mail. Si pas traditës tonë, ne i kemi pyetur të gjithë senatorët lidhur me këtë e-mail. Na ka dërguar një e-mail gjithë dhe na ka njoftuar që e kam bajt atë një të në lomë, dikush prej kolegëm ka thonë, e ka një smundje sistemike që na mjek të dim që është e morbus. Richter, do më thonë, që është një smundje sistemike, kështu që edhe ajo ka ndiku, po jo, nuk ka qenë ajo vendimtarja. Vendimtarja ka qenë që ajo në nuk e njo, nuk e njo asë njerë që kom po, kur që kom po, po do me thonë, njeri që ka mojë 8 vitet njëtën Londë dhe për nëj kapris, nëj mu ka duk, që nuk është në regullë. Pra e dëgjutë se si përpos që ti e-maili, dikush i pas ka informu senatorës se jo vetëm që Naim Morina e ka mojt 8 vjetë këtë lëndë, por edhe diqka s'ko ka mirë. Qysh tash mos me jadha në votën? Njeri nuk o mirë. Studenti dalum, 8 vjetë e ka mojt lëndën. Jo, edhe nuk i dijet edhe soj kanë mitë. So mirë njeri. Vazhdojmë me verifikimin e fakteve lidur me këtë rast. Oh, edhe unës jo mirë diqka. Në vitin 2007, periudën 2007-2011, në këtë lëndë ka qenë Rozafa Koliqi asistente. Ndërsa, në vitin 2011, në më thënë, mas 3 viteve, ju ndrojnë pozicionit. Rozafën e për cjelin në lëndën tjetër, informatikë farmaceutike, kurse Naimin e transferojnë në farmaci klinike. A do me thonë që aja asistent që jep qatë lëndë e ka tapi në Universitetë Prishtinës? A është zakon që shtu? Me statut konkursi është konkurs e hapun, publik, aty kanë të drejt të paracitën gjithë kush. Ata të cilet janë më të mirët, duhet të pranohen si pas regullave statutin. Në qofë se e ka të garantuar, si shtuni ju me tapi, atëheraj nuk do të mundohet fare të progredojt, bën punimet, bën të kryin specializimin, të kryin doktoratën, dhe... Po dhe e konkludimin, unë shtetë Prishtinës, nuk i nevoj me specializuas me doktoru, i registra një len që ashtu të njëtën edhe vazhdan e merë postin edhe pa u mënu. Shikoni, unë po flasë si duhet jetë. Unë mendoj se i motivon kandidatët të punojnë ma shumë, kur e din se në pas 3 vitesh mund t'i nështronë konkurences dhe t'vinë ma mirë. Dhe në këtë rasht, Rozafa nuk ka qenë nga jashtë. Rozafa ka qenë asistente në drejtimin e farmacisë fakultetit mjekësisë dhe ka qenë fillimisht kjo në këtë lëndë dhe tani kjo i përmbush kushtet, ka qenë specialiste, është specialiste e vetme në Kosovë, kjo si ka përfundu, plus doktoratin kjo në afat të regullt e ka kry në Shkup, kurse Naim Morina në vitin 2011, po ashtu e ka regjistru doktoratin, dhe tani 2017, do me thanë, kanë kalu mbi dy fishi i kohës, dhe si pas regulores edhe të Universitetit Prishtinës dhe Universiteteve Evropiane dhe Mëgjër, e hum drejten edhe të doktoratës në qofë se kalon dy fishi i kohës. Unë mendoj që senatorët të Universitetit Prishtinës janë vunë në lajthitje nga menajgjmenti UPS, Mi bre, senatorët janë njerëz me doktoraturë e për një e-maila, nuk i këshyrin letra? Po, edhe për mu ka qenë pak e qudiqme, se kam pas disa takime pas kësaj me senatorët, a i keni shiku dokumentat, a keni pa që a keni bo,
edhe si pas tyre Rozov neve kështu nga ka prezentu menaxhmenti. Se si e ka prezentu menaxhmenti, ne e pyetëm menaxhmentin. Në këtë rast, argumentet për këtë rast, senatit ja ka prezentu prorektori për arsim, Naser Sahiti edhe Esat Kelmendi, sekretar i rektoratit. Çka na tha prorektori për mësim Naser Sahiti rreth asaj se si është bërë vlerësimi në mes të kandidatëve Rozafa Koliqi dhe Naim Morina. Në statut, thotë nota mesatare duhet të jetë mbi 8. Nuk është fare e vendimtare. Kur të dy kandidatët e kanë mbi 8, Komisioni Recenzues ka dashur me zgjedhë më të mirin. Të dy të kanë mbi 8. Mirë, por nuk vlen në rastin kur kandidati që është duke i mojt ato lënë, si shka qenë Naim Morina, a i ka qenë duke i mojt ato lënë për 4 vjetë resht. Tash për një nuancë notës që ka është 0.2 pytje, nuk ka drejtë Komisioni Vlerësues me thonë, e tash për ti morën në ty këtë lënë, si Rozov është pak ma e mirë. Ka dole, nëse ko ka veç kjo puna e 0.2, apo na kalzoni kush është specializanti i vetëm në qatë fush ku ka apliku Rozova Koliqi që është farmaci klinike? Kush është specializanti i vetëm Kosovë? Nuk e di kush është specializanti i vetëm. Si kush të vetrat? Po nuk është aja tim. Kush ka dhënë mësim në këtë lëndë para Naim Morinës? Farmacin klinike kush e ka dhënë? Aty ka ata thujnë që kanë posë një marveshje, unë të lëshoj ty, ti më lëshojnë mu, më nuk po më interesën zyrtarisht. Kush ka dhënë mësim farmacin klinike para Naim Morinës? Ato informatën për thamë bosë njënës që kam. Nuk i kam që i kumë po fortë. Jo, se neve në interesën 4 vjetë që i fundit kështë e mojnë. Se, ju interesën vështë 4 vjetë që i fundit? Qepse, kompetenca një kandidati që është fakt që do të me analizu, lidhët kështë e ka mojnë periudën e fundit. Në 2011 ka qenë 20 në e mërinë. Kështë ku po thotë në statut që duhet vetëm periudën e fundit me akqyrë? Ku po thotë që duhet me akqyrë para periudës fundit kërku? Do me thonë, ju mundëni me i këqyrë krejt kreditizionin. Nuk i këqyrën për arsye se për upën edhe në vasë për vojës tonë, onë shumë e rëndësishme kush i ka mojtë periullën 4 vjeqare të fundit për arsye se diçka që ka mojtë para 4 vjetë, të nuk mojnë me konë qatë që mirë suko kjo që e konë shtë aktiv në qatë. Se ju jeni ma i fuqishëm se dy edhe Komisioni Recenzues edhe Fakulteti Mjekësisë. Pse po konsideroni veten që mundeni mi arzu dy tjerëve? Pse jeni në fuqi tash aty? A keni lidhje? A tash më jashtë unë jam më fuqishëm do të mirëzu. Je, sepse jo, unë e shpreh para senatit. Po senati, secili prej ty e kanë pas lëndën për para, edhe në sens se po flasin për senat, mua më thonë nëse marr një vendim në unanime, më në unanime se të marr vendimin rastin e Rozovës edhe Naimit, unë në çdo periudhë që jam qytetar nuk një. Naim Morina është të i mojtë lëndë, që ka qenë duke i mojtë të sëpore 4 vjetë. Se si ki informu senatin që Rozova Koliqi i ka dhonë lëndë para Naim Morinës? Kushdo që im ka pyti, këmë dhonë. Se si ki informu që ka specializim të kryu? Gjitha i kanë ditë ato këtë gjona. Është e vërtet që senati ka kompetenca me vendos edhe kundër rekomandimeve të Komisionit Recenzues edhe të Këshillit të Fakultetit. Fundja, statuti dhe statusi ja u lejon ato kompetenca. Por, shtrohet pyetja, edhe nëse është ligjore, a duhet me qenë jo etike? Kur i kemi kontaktu senatorët dhe i kemi pyet se a e kanë ushtru këtë kompetencë duke u bazuar në informata edhe fakte, apo ja kanë të kërlis me ramje të lirë, së paku, Bujar Dugolli e Kurtesh Sherifi prej senatorëve na kanë thonë që kanë votu për Naim Morinën pa i pas informatat e sakta. Kur ja ke spjegu ti një mail masnej që kam bo gabim, që ku jënë dhonat e dokumentet... Asë një reagim nuk kam pas. Këta kanë qenë në djeni jeta. Nuk besoj që në një institucion, si Universiteti Prishtinës, diçka të kaloj këtu. Nuk besoj që zgjedhja asistentëve shkon me lobim. Unë mendoj që minimumi që duhet bëjmë ata të shikojnë letrat, të pak të letrat, s'kem që ka komunikojnë. Bile është shumë e pandershme me që e-mail një natë, një ditë para mbledhjes, edhe interesant, krejtë senati me e votu, edhe me e besu. Pas kësaj, do të natë mbledhje vendosët që Naim Morinës, pa recenzion pozitiv, negativ nga Këshilli Fakultetit, pa kualifikime, do thot, pa specializim, pa doktoratur, pa punime shkencore, notën mesatare ma të ullë se unë, të zgjidhët asistent.
kjo është totalisht e papranueshme. Ndërsa mua, pas 39 ditë mbledhjes së Senatit, më në fund vendosin të lëshojnë një vendim, një vjeçar, në lëndën informatik farmaceutike, ku në atë lëndë është zgjidh një kandidat tjetër që ka konkurruar me konkurs, ku ta diun, dhe më zgjidhin asistente në afat një vjeçar, në një lëndë ku s'kom konkurru fare, edhe që s'jam e thirrur për atë lëndë. E çka i bën atij kandidatit që ka hin punë aty, që kanë pranuar? Po tash si duket kanë menduar të ndajnë orë, an fakt nuk ka orë. Do të thotë, për një vend pune, mu më dërgojnë në Atlant, që s'kom konkuru heq. Ndoshta ki konkuru e s'ki ditë, Rozov. Mundet, edhe ajo është e mundshme. Ndoshta. Ndoshta mundet. Vendimi dytë, thotë, Rozova Koliqi zgjidhet asistent i ri. Asistent i ri nuk ekziston mo, nuk ekziston mes në statutin e UPS, ka vetëm asistent. E para, e dyta, thot, po citoj, Universiteti Prishtinës ka shpallur konkurs për zgjedhjen e një asistenti për lëndën farmaci klinike me farmakoterapi në fakultetin e mjekësisë. Këshilli i fakultetit të mjekësisë e ka shqyrtuar raport në komisionin recenzues dhe i ka propozuar senatit të universitetit që për asistent për lëndën e si përmendur mos të emroj Rozova Koliqin. A, mos? Ndërsa, këshilli i fakultetit mjekësisë me vota unanime, i thot senatit të UPS që ta emroni Rozova Koliqin, po tash këtu në vendimin e dyta i thot mos ta emroj, ndërsa këshili thot, do me thonë, po citoj, do të këtu ka diçka gënjeshtë, vazhdoj qka po thot qaj vendim? Po, dhe thot, për kundrej që e përmendura ka pasur vlerësim pozitiv prej komisionit recenzus. Unë kom pas vlerësim pozitiv prej komisionit recenzus. Qërë dy dokumentet të ndryshme me një numër protokolli? Dy dokumentet ndryshme me numër njëjtë protokolli dhe me datë... Qërë që i bjen kjo? Qa i bjen kjo? Unë nuk e di me avokat me cilët janë të umarë me punën time, kjo konsiderot vepër penale. Ky dokument i falsifikuar e ka tërheqë vëmendjen edhe të inspektoratit të Ministrisë e Arsimit. Qysh është e mundun që të falsifikohet një dokument kaq i rëndësishëm? Ndërku kemi një vendim që i lëshohet Rozov Koliqit dhe në atë vendim që ditërisht ose thënë për habi tyre, ju përvidhat atyre një gabim, kinëse po thëmë gabim, një organi që forë është profesional, edhe e keq interpretuin vendimin e këshillit të fakultetit ku jepet propozimi për zgjedhje Rozofës, dhe thuhet që këshilli fakultetit mjekësis nuk e propozon Rozov Koliqin për zgjedhje. Kadal, kjo është shulshje për të gënjeshtër, rend. Dhe këtë vendim... A mundi me konfirmu që e kanë... Kanë rajt në qëte, se këshili i fakultetit e ka propozuar. Kjo është një dokument i pabazuar për mua, që s'ko bozë ligjore, ose i keq interpretuar me qëllim ose pa qëllim, letë mbetet në... Zënë Beluli, qësh mui njerës me shkollë, sekretartë, me juridik të krymë, me boqës i gënjeshtre në letër me thonë këshili i fakultetit se ka propozuar? Ndërkohë që këtë vendim, qështë mundet me ndodhë kjo? Unë e ku morë nga Ankusja, jo nga rektorati, dhe me të morë vendimin, kom shkuar në rektorat, duke ju ofru dëshmit, pse ka ndodhë kështë interpretim, ose pse keni sajua këtë vendim bi bazën e një dokumenti që e thëtë të kundërtën. E qëka i thojnë ata? Ma është thonë që prapë na jemi autonomë, edhe pse këj vendim ja jep drejten kundër kandidatit, vendimin na prap do ta bijemi në favor të kandidatit. Me fjallë tjera, thojnë, jemi autonom edhe me bu me falsifikua? Senati është autonom, edhe është qashtje jonja, në këtë shmonë në ndëryni, na prap do të vendosim në favor të kandidatit. Po që do të vendosin, e kam bu menje me vendos, po që ka thojnë për dokumentin dhe cilin kanë rajt? Që ka thojnë për këtë dokument? Ka pas një lëshim, natyres që na është përvjedhur dhe nuk e kemi bo me qëllim. E prej kujtë është i nënshkrum këj dokument? Sigurisht është rektori i nënshkrum. Kjo është një gabim banal, teknik, absolutisht
kërkush nuk ka që të arsye të me thonë është në regull, po është fjala për pjesën e arsyetimit vendimit. Pjesa dispozitivit nuk ka asnjë ndryshim, asnjë gabim, edhe kur është vendimi tjetër, o për mësu që një gabim teknik. Asë gjënë tjetër nuk ka përpus dëshirës kandidatës që edhe përmes kësaj tash me kontestu dhishka në procedurë. Kjo ka qenë gabim teknik i administratës që ka në kemë administratë shumë garkum, kemë nevoj për staf që nuk përna lehur me punësu për shka këtë kufizim dhe punësim. Si pasoj e këti gabimi teknik, qka ka ndodhë? Për dijen temë, asë gjënë. Qaj stafi që ka shkrujt këte, a meritan vrejtje? Vrejtje po, sigurisht edhe kemi bon vrejtje. Po, a kini bo? Natërresht, natërresht, ma dje sidomos për këtë rastin t'il, t'ashti që o kontestu nga të kandidatja, sigurisht, në nësë kishëm posë që me ndodhë një vrejtje t'il. Po kjo... Shka ka ndodhë, zyrtarisht? Zyrtarisht, të kemi të rekë vrejtjen, që ki kujdes, qëfar vendimi për shënë, para se mi... Kujtja keni të rekë vrejtjen? Zyrtarët të pun që i kanë shumë këto vendime. Kush është ai zyrtar që i kanë shumë? E tashti, ata janë disa, në nuk e kum hetu tashti me jamen, me jamen cili, po është zyra për çështje akademike, edhe dikush për aty në zyrtarëve që ka ku më shumë e ka trajtu lëndë. Kallëzomni, e keni rilë shumë vendimin e njëjt tuke përmirësu këtë gabim, që kjo universitet e ka rilë shumë me numrin e njëjt protokollit. A guxon? Qështje ligjore, a ka interferime, a ka pasit, jam themi jashtë punësisë thime për me dhonë përgjegje kompetente, është fush që së mëjme me argumentu, por për shtypje e më është që me qenë se dispozitivi ka qenë pa gabime, nuk o ndryshu kur gjo, administrata ka po tashtyshme që mos me bo ndryshim të protokollet me shku me të njëtin protokoll. Kjo është asadione, implikimet ligjore, unës që një asë nuk me më thakur që në ndërkua e një intervistu për implikimet ligjore për Agencionit Antikorupcion në ndërkua? Agencionit Antikorupcion ka qenë ka kërku informacioni që ka ndodhë. Me kënë ka bisedu këto? Ka bisedu me mu, ka bisedu dhe me rektorin. Edhe me administratën? Ja, administratën, mësot, me dijen temë jo. Edhe si e keni arsitu para Agencionit Antikorupcion? Njësëj, sugu që ta që përkëm tash, njësëj, kur gjëllë kompetencave tona, ne e kemi marrë vesh që për post tjerash, rektorati ka deklaru Agencionit kundër korupcion që nuk ka shkelje, për shkak se na i Morina, për dalim pri Rozofës, ka lëbu. Pra, ja praktika e ditëve të sotme, kunkuro, lëbo edhe fito. Të shohim që ka tjetër ka ndodhë në atakem. Në atakim më kam ftuar edhe mu. Rektori e ka delegu prorektorin për qështje akademike të flasë para dy personave që kanë ardhë nga Agencioni Antikorupcion. Dhe me qenë se është lënda e mjekësis, rektori ka kërku që t'jem edhe në prezente aty në atakim. Dhe aty prorektori e tha, në jom habit, tha komendu që edhe Rozafa do të lobon edhe, do me thana, ja nuk pat përkraje fare, përveç prodekanit, i cili s'ka pas fakultetin mjekësis, i cili edhe s'ka pas drejt vote, të gjithë kanë qenë, tha njërë unanime ose shumica, nuk e mbaj mend, pra kanë qenë për Naimin. Për shkak të lëbim? Edhe u tha shumir, e tha sepse kur i plotëson kushte, s'ke qka të lëbojsh, mendimi im është, a i qëndrimi im. Dhe në atë ku, unë kom qenë pra në kongres, kom qenë me punë, më ndi mora veç edhe Rozafa ka qenë në një kongres në kësi rrëthë temës doktoratës që ka prezentu, është obligim në shkup të ketë prezentime edhe në kongrese ndërkomtare. Kështu që se cili person me ndonë që këto punë shkojmë njërë procedurale. Ski nevojt të shkojsh të lëbojsh. Pro, pas kompetencave, lëbimit, dokumenteve të falsifikuara, votimit me ramjet lirë në bost të informatave të pasakta, ndodh një papritur e re. Rozofa Koliqi e shkakton një tërmet të ri në rektorat. Pasi që e përzgjedhë një kandidat me përgatitje më të dobet se ajo në mënyrë jo ligjore përmes asaj që paturpsirës quhet lëshim teknik, rektorati mendon me a mshel gojën Rozofa Koliqit me një kontrat për një vend kërej tjetër pune për të cilin ajo nuk kishte konkuru. Mësimi fillon jeta me një tetor. Unë me një tetor filloj mësimi, unë nuk pata vendim. Edhe unë prita një mujdet. Nuk shkove në mësim? Absolutisht, pas ku me shku? Ku të shkajnë? Unë s'kom pas vendim pune, ku me shkun? Këndej pata informatën që senati ka votu kundër, ku me shku me majmësim? Okej? E që ka ndodhë me rogë, në fund të mëjtë? Në të torë, më delë paga.
Nëntor? Edhe nëntor ndel paga, por në tetor s'kam pas vendim. Edhe pritet që po vjen një vendim pak më i mençur, jo kështu. Ne e kemi ofruar mundësinë me punu. Aja s'ka desh, ka refuzu. Po para se me refuzu, aja ka bon shkelje që nuk i ka mojt urë, ku ka qenë thirur me mojt. Për cilën s'ka nështu kontratë? Jo, vendimi ka qenë në senat, proces verbali ka qenë. Që vendim me sta e mroj, ta e mroja? Që kjo vendim me gabema? Shiko, mirë po aja edhe për tjeshtë ashtu. Aja zyrtarisht ka qenë në qatë leon duke mojt, se s'ka posë në drejnë vendimit. Prandaj, ashtosht, nëse s'dën me mojt, do duhej me lajmru, me ku, menaxhment me thonë, ju lutëm për këtë pozitë, mës logaritën mu, së nuk e mojt këtë pozitë, mjë që na me posë mundësi në darëndashu të kanë tjetër. A keni marë shkres prej saj që thotë mës ma qitë një pagën, sepse une nuk vazhdoj më punën që... Po, kemi marë për me një mujë gjysë vënejstë, më thonë, mas e veç kanë dollë humbje të hurve, edhe ka shku auditore dhe ka konstatu që kom humbje të hurve, kem raport, atëre e ka dërgu, po kjo kanë dollë me shumë vënejstë. Një mujë një zëtë ditë. Masi veç ka kalu. Pse i ka dalë rruga edhe masi që i ka thonë mos ma pagu një pagën sepse unë nuk e pranoj këtë vend. Ato e mund tjetë qështje e procedura, për shumë nëse ka një procesi i daljes të rrugave, është proces që nuk mund është me stopu të bashkërdush, po jo që i ka posë diqka në moment që e morë vendimi, praktikisht aja së mundë me morë rrugë. Nëse i ka dalë e do të trimbursuat. Mirë, vetëm, që ka thonë një që 39 ditë me vones, ja keni që vendimin për një pozit tjetër. Aja ka konkuru me një pozit, ju e keni që 39 ditë me vones. Kjo është një dopsi në administratën tonë, definitiv është po pajtonë, dhe nuk kam arsye tjetër, për post mbi ngarkesës, edhe është definitiv një fushë që na duhet punojmë ta përmirësojmë, të jetë më ajur, aty nuk kam çka të shtoj. Që të sqaroj, praktika e deri tanishme ka treguar që kur dikush ka shpinë të fortë, rektorati përkulet edhe jep pozit apo avancim edhe nëse nuk e meriton. E nonën tjetër, atyre që e kanë meritu, ja u kanë gjujt nëj asht, me nëj pozit tjetër, e këta zakonisht e kanë mshirë gojen, edhe janë pajtu se ma mirë pak se heq. Ajo që rektorati nuk e ka bo hesap, është që Rëzofa Kolliqi nuk pranon me u bo pjesë e mahinacioneve konkuruese. Rëzofa Kolliqi ju qënë se lam me shkrim, Rektoratit Universitetit të Prishtinës të i thonë, naleni atë rogë që jeni të maqit pa bazë. Në këtë ankesë, unë kam kërku që të më ndërpritet paga, me qenë su njëm të marë pagë, dhe zdu me dëmtu bugjetë në Republikës Kosovës. Nuk më takon. Nuk marë përgjigja asë për këtë ankesë, absolutisht. Por, krejtë që ka marë, unë marë. Me datë 20 dhjetorë, mu më suspendojnë nga puna. Që ka ndodhë mas nej? Pas kësaj do të mu më suspendojnë, pse nuk e izbatoj urnat e profesor Marian Demës, dhe unë angazhoj një avokat, i cili bë një ankes ndaj vendimit që më kanë suspenduar. Si pas gjitha gjasave ata kanë shkelje dhe ligjën e punës, me qenë se e para punës, me sa po më tregojnë avokatët, me qenë nuk jam unë e thirën për këtë punë, e para punës tërhiqet një vrejtje me shkrim, pëse nuk përmaj mësim, edhe pëse unë jëmë deklaru që nuk mbaj mësim me këtë vendim, e dyta punës shkon në komision etikor, disiplinor, por ta kanë shku direkt, suspendim. Rektori Marian Demaj, pas kësaj, do të të reagimeve të mija, kur pa që unë nuk për respektoj vendimin e ti, skandalos, dërgën në fakultetin mjekësis auditor të brendshëm, dhe ata i vërtetojnë shkeljet. Po më po që ditem... Pa dalë, qëfar shkelje? Rëzofa nuk për delin punë. Rëzofa nuk delin punë me vendime falsë. Pas kësaj, në konë kërë jam anku me 4 nëntorë edhe në inspektoriat në arsimit, ata i dërgojnë një rekomandim senatit të UPS dhe thonë shqeni se këtu ka shkelje. Por senatit UPS absolutisht nuk e merë parasyshat punë, por me datën 30 janar, inspektoriati i Ministrisë Arsimit dërgën një vendim, më jepë dhe mu një kopje, ku thot, unë ankohëm për këto padritësi që jam bërë, ku thot, aprovot ankesa asistent Rëzofa Kolliqi dhe obligohet Senati UPS, Asan Prishtina në Prishtinë, që të shqyrtoj ankesën e drejtuar inspektoriati të Ministrisë Arsimit, proces verbalin, numri referencës 268, protokollë, pas inspektimit në fakultetin e mjekësis,
kam kontaktuar rektoratin, gjithashtu me kërkesë për inspektim dhe temën e njohur. Kam kontaktuar me udhëheqjen e rektoratit. Dhe them drejtën, aty kum po një disponim jo të mirë, dhe realisht për më tepër, ditën e inspektimit, ma shumë janë mundu me mbind me gojarisht se kandidati tjetër, rival i zgjedhur, plotëson kushtet më mirë. Edhe bile, në kuadrë të soj, duhet të shtoj se më është thënë që kandidati veç i zgjedhur, ose është, që është proces zgjedhjes, është i smur. I smur prej qkafit? Lengon prej një smundje të ronë, edhe, të them drejten, jam ndije kesh, në aspektin human, pak sa ju më prekë. Pra rektorati ka provu me bind me goj, pra në mënyrë gojore, jo me shkrim, që na i Murina jo vetëm që është kandidati ma i mirë, por edhe është fort pa qef. E kur takot inspektori me na i Murinën, na i mi si djali ri, del për gjipit mal, i kalzën sa banatore i ka, të punu si jo ma mirë, pa asni behane, kokra e djalit, krejt në regull, pa asni e bazë për dyshime, jo. Edhe ma ka sill një, për shpejt ma ka sill një dokument prej bordit qendruar për specializime, të shkollim specialistik, që për mu ka qenë pak saj dyshimt, me një përmbajtje, një paragraf krejt shkurt, që ai dokument e pohon të kundërtën e dokumentet që na ofroi dekanja, Suzana Manxhuka, në bazë të komunikimit që kishte pas më herët me të njëjtin bord. Dhe për më tepër kam kryer inspektimin tjetër, nuk i kam besue dokumentit dhe kam shkuar në bordin qendror. Që ky dokument për cilin po flisni, që ju ka ofru Naim Murina, thot që e ka të krym specializimin, apo? Po, po. Që ky dokument thot që e ka të krym specializimin. Ju keni bo inspektim, keni ly prej bordit specializimit, ata ju kanë kallëzu që se ka kry specializimin, apo? Jo, kemi marë raportin e plot. Po? Në bord, dhe raporti flet për diçka tjetër se Naim Murina, kandidati Naim Murina nuk e ka të përfunduar, nuk është specialist. E juve ju ka dhënë dokumentin, ka ardhur me dokument që thotë që është specialist. Është specialist, ashtu na raportuat gojarisht edhe në rektorat. Gjë që su kom shprej dyshimin edhe në rektorat, por edhe... Andrej, veç a mundi me na konfirmu dhe me thonë, është tentu me u mashtru. Inspektorati i mashtit është tentu me u mashtru me dokumenta pak si falsë. Edhe, a kina i dokument tjetër që të ofron kundër kandidati i Rëzova Kuliqit që të bindë që ky është ma i përgaditun profesionalisht? A ke po anaj dokument? Dokumentet tjera nuk ka jeta. One serisht i kom kontaktue u dheste rektoratit. Edhe ata kanë vendus me a priori kanë pas një paragjykim ose me thonë kështu janë përcaktuar për kandidatin në fjallë. Edhe argumentet tjera, edhe prova tjera, edhe proces verbali i sajuar mbi bazën e dokumentacionit, edhe standarde, edhe normave, edhe statutit të pës, që do duhet i respekton të institucioni majlart, në ven, nuk e ka përfil. Edhe qëfa rekomandimi këne dhonë? Këmë dhonë rekomandim që me korrigju vendimin, e pa drejt, ndaj kandidatës dhe një ndjedhjet senatit tafër me rishqyrtue. Sa afati keni dhënë rektoratit me përmirësu? 15 ditë i gëmonë. A kanë kalu 15 ditë? Kanë kalu, jo 15 ditë, po shumë ditë. Universiteti Prishtinës, sekretari Esat Kelmendi, e kemi po që një përgjigje dhe thotë ti s'ki drejt me na inspektu. Me fjallë shkurta a thotë s'ki drejt. Se të na jena të pavarën, po na cenon pavarësin. Sekretori ju pës, Zotit Esat Kelmendi, ka bon një reagim. Ka bon një reagim në mënd të menagjimit të pës për ndërhyrje të inspektoratit në autonomin si shprejet në atë reagim dhe në qashti akademike. Edhe që ka thot në atë reagim? Mirë po, aludimin e ka të
kandidatja Rozov Kuliqi për faktin se proces verboli im nuk i ka pëlqyer fare. Pra e pam se si edhe inspektori arsimit vjen në përfundim se rektorati merë vendime në bazë të argumenteve të lobimit, argumenteve gojore e me falsifikime, duke i shpërfilur faktet. Korupcioni, brina, s'ka. A i ke qu rastin në agjension antikorupcion? Po, unë gjatë shumë interesant jeta, gjatë gjithë kësaj kohë, e bukra krejt kësaj ka qenë që unë kom njoftu njerës të mirë në Kosovë, edhe njerës dashamirë për këtë universitet, edhe njerës që punojnë për këtë universitet, dhe janë të interesu me shku për para. Agjensioni kundër korupcion, njerës shumë punëtorë, cilët kanë fillu hetimin e tyre, dhe nuk ka pas kushti ndalë, si që dhe ndodhë në Kosovë. Me sa kam informat, kemi qenë kontakt me agjensioni kundër korupcion, ata kanë shku në rektorat në Universitetit Prishtinës, kanë intervistu menajmentin, konsakt nuk e di, kanë intervistu gjithashtu dhe fakultetin mjekësis, dhe me sa kam informat, javën ose javët e ardhshme, a Landën do të procedojnë tutje. Mirë po, Rozov, vendimet e agjensionit antikorupcion nuk jënë obligative, me dosht u pëja mos mi respektu e vazhdojnë pa i respektu. Qa kime bu mas nej? Agjensioni kundër korupcion e para punës është turp ty në Universitetin e Prishtinës, është turp, edhe në vjenë shumë keq që ishte rasti em dhe ata u detyru në një farë mënyrën bas letrave kër i panë, edhe është punë e ty në të jetonjë. Unë e di që agjensioni antikorupcion nuk ka fuqi vendimarse dhe nuk më këthejnë ata punë, unë po citoj, ideja nuk është të këthejnë punë, unë du me ditë kujna i kam bërgjë, kujna i kam bërgjë, unë du me ditë qëfar problemi ka menajmenti u pës me mu. E unë po du me ditë shikus të nderuar, deri kur më kështu. Si dhe qoftë edhe pala tjetër e meriton me ndëgju verzionin e saj. Unë e kam përfunduar doktoraturën, kam provuar që ta mbroj gjatë vitit 2016, mirë po, si rezultati një vendimit të ministrit në Shqipëri, vendimit të ministrit, do me thonë, është i pezulluar nga 4 prilli i vitit 2016 mbrojtja doktoraturave në krejt fakultetin e mjekësis. Për këtë arsye, unë do ju japë, ju lutem, kjo është informacioni i shefit të katedrës, i cili i dorëzohet dekanatit të fakultetit të mjekësis, do me thonë në të cilin cekët që na i mërina, është gati për të mbrojtur temën e doktoraturës, në momentin e revokimit të urdhrit nga ana e ministrit. Do me thonë, doktoraturën nuk e keni, apo? Po, nuk e kam. Mirë. Specializimin a e kitë krymë? Specializimin nuk kam arrit të përfundoj. Pse? Kur e ki registru? Në 2011. Që 5 vjetë? Jo, ma shumë se 5 vite, 3 vite, zhatë specializimi për farmaci, sepse nuk ka të baj me fakultetin e mjekësis, se në fakultet mjekësis ka specializimi 5 dhe 6 vite. Do me thonë, me legjë duhet 3 vjetë me kry specializimin, ju e keni registru 2011, halo se keni kry. Pse? Arsyeja e mos përfundimit të specializimit është, sepse kam shkresën këtu, në të cilën komiteti i cili në atë ko e udhëheqte specializimin pranë fakultetit të mjekësis për degën e farmacis, ka dhënë dorëheqje më datën 30/2014, sepse data nuk shihet mirë, do më thonë kë është Komitetit Specializim, dorëheqje kolektive e Komitetit Specialistik dhe një antari të bordit qëndror, do më thonë, specialistik në Ministrinë e Shëndetësisë. Prej vitit 2014, kërkurs ka mujtë me specializua? Jo, absolutisht. Apo du që ka ndonë dorëheqje? Po kam ndonë, ja. Në fund të vitit 2014, ose në fillim të vitit 2015, është emruar kryetari i ri Komitetit Specialistik, profesor Shaib Krasniqi. Edhe? Dhe ai ka bërë ndryshimin e plan programit të specializimit. Edhe? Sepse, si pas arsyetimit të profesor Shaib Krasniqit, do më thonë, ky plan program
është i paralizushëm në asnjë vend të botës. Për këtë arsye, duhet ta ndryshojmë. Në momentin e ndryshimit, kam futur lëndë shtesë, klinika shtesë të cilët ne duhet shkojmë të kryjmë stazhin, dhe pas marrjes së plan programit të ri, ne kemi vazhduar të mbajmë ato, dhe pastaj kemi përfunduar. Në momentin e përfundimit, do më thonë, sepse ka ndru gjitha kriteret, jam fut pastaj kolokfiume, jam fut provime, jam fut tema specializimit, dhe për momentin, unë i kam të përfunduara stazhin të gjitha kolokfiumet dhe jam duke punuar në temën specialistike. Dhe arsyeja pse edhe nesër po ta kem gati, nuk mund ta mbroj, qëndron në faktin që sërish komiteti specialistik ka dhe ndërheqje. Dhe momentalisht nuk kemi komitet specialistik për lëndën farmaci klinike. Pro, shikues në dëruar, hiq së me rëndësi a e ko a se ko doktoraturën, hiq së me rëndësi a e ko a se ko specializimin, hiq së me rëndësi qëfar e ko notën mesatare. Unë personalisht jëmë gëzu që nej mërina paska bo ma mirë. Shneta e para, mas nej, doktoratura, specializimi, drekat, dorkat e kretjera. A është specializimi kërkes në bazë të statutit të UP-së? Po, normal që është në kërkes në lëndet ku ka specializim. Herën e parë, kur zhidhet një kandidat asistent i ri, do më thanë mirën parasysh nota mesatare dhe mosha. Por, brenda 3 viteve, sa zgjatë periuda deri në rizgjedhjen e parë, kandidati duhet të progredoj, do me thënë të tregoj një progres në profesion, në këtë ras në mjekësi, profesioni është i pari, pastaj është puna akademike, shkencore dhe tjera. Pra ndaj, kjo është dash vrenda 3 viteve të kryin specializimin, se 3 vite është gjatë specializimi, dhe me regull të Ministrisë Shëndetsis, pas 3 viteve, në qofë se nuk e përfundon specializimin, e hum specializimin, eventualisht në raset veçanta bën kërkes të veçan, kërkes për një arsuetim të caktuar, dhe ta lejojnë edhe 6 muaj ose më tepër. Na e Morina na ka thonë neve që specializimi nuk e ka kry, sepse kam dhënë ndërheqje që Komisionin Specializuese dhe jo ndru kriteret. Jo ndru kriteret në ndërko kur ka ardhë një Komisioni Ri Specializimi. E si e ka kryrë Rozofa Kolici atëre? Pra, doktoraturën jo, specializimin jo, notën mesatare matë nalt jo, më rëndësi është neta, e mas shnetës është përvoja e punës. Si jeni ju i pari që keni dhënë mësim në farmaci klinike, ajo, do me thonë, të dytë, në periudat të ndryshme keni dhënë, ajo prej 2007-ës, dhe 2011-ën, ju keni dhënë prej 2011-ën, deri tash është bo konkurs i ri, tash ju shtyheni me kritere që jënë paracit, edhe me nota që keni marë. Pse ju po e konsideroni që standardi, kriteret e notës, specializimit edhe kretjerat, nuk duhen me umat barabart. Rizgjedhje dhe ajo e prijeton si rizgjedhje. As njëherë nuk e thash që unë nuk i respektoj kriteret. Unë jam 100% i plëcoj kriteret brenda statutit të Universitetit Prishtinës. I plëcëm, po jema ullët. Neni 178. Jema ullët në qëto kritere. Me notë mesatare edhe me specializim. Unë i plëcoj 100% kriteret. Pra, unë plëtsisht po du me i besuna i Morinës. Nëse aj i plëtson 100% kriteret, atëherë po i bjen që Rozofa Kolici i plëtson 120%. E kur nuk je i fort me kriteret, duhesh me punu me njerës. Na i thoj me kunkuru. Unë kam kërkuar të pakten 3 herë të akim me dekanën, nuk kam arrit, do më thonë të atakoj, që të ajap opinionin tim, sepse menaj që për 9 vite ka menduar në atë kohë, që për 9 vite pune në fakultetin e mjekësis, pa as një munges, pa as një vrejtje. Po, dhe Rozofa Kolici kështë 9 vjetët të punu? Po, pa as një vrejtje, të kartë, shkom kur gjokë ndërsojna, pa as një vrejtje. Po, pse duhet me të privilegju, me ju privilegju juve, me ju shtimin i lanë nëse e keni, notën matë ullët, nëse e keni doktoraturën e pa krymë e motit regjistrume, nëse e keni specializimin e pa krymë, pëse mi ju privilegju?
Jo, s'ka nevoj, kur far privilegjimi nuk ka këtu? Po nëse i ke kriteret, si ki përmbush qaq sa, minimalin e ki përmbush, po jo qaq sa kundër kandidatit? Unë e kam përmbush kriterin 100%. Kandidatja ka qenë duke mbajtur tjetër land. Nuk e di pse ka konkuru në landën time, mund t'a pyet një atë. Ka konkuru sepse para jush e ka dhënë atë land, edhe është specialisti në atë land. Kush është specialisti i vetëm në këtë land sot në Kosovë? Farmaci klinike. Kallëzëm, kush është? Për Rozafa Kulici është. Për qëfar të keqe ka këtu? Jo, qëfar të keqe ka specialisti i vetëm në Kosovë me një land, me u zgjedh me e dhënë që atë land. Qka po shini ju të keqe këtu? Unë e kam mbrojt drejtën time, sepse unë i plotësoj kriteret statutare. Po s'je i specializum qatë landë? Kur po pytë pse me konkuru në landë, s'është landa jote? Landa është e qatë ti që specializën qatë landë? Landa është... S'është e jotja? Jo, absolutisht jo. Apo? Unë kam qenë... S'ka vërë baba qatë landë? Jo. 2011 e kenisë. Landa është landë në fakultetin e mjekësis, në degën e farmacis. Jo, absolutisht. Na e morina e nëzonë me. Jo. Atëherë, po konkuronin konkurs publik. Fakultetin e ka përfundu në universitetin e Tetovës. E ju ku e keni përfundu? Në universitetin e Prishtinës e kam përfundu. Mirë, qka u dalimi mes Tetovës e Prishtinës, kështu si rank, apo më kalëzën? Si rank, për shambull, na mund t'jemi shumë keq në rang list, mirë po e di që universitetit Tetovës është për një tri herë ma keq. Kohën kur unë kam baruar farmacin, kam pasur notën më të lartë në mesatare. Kur unë ka përfunduar. Po flasëm për vitin 2005. Na po flasim për vitin kur keni konkuru, që se keni pas notën matë mirë, edhe tha që ka krynë Tetovë, ju i keni krynë në rëzetë Prishtinës. E, se s'për përmenni që Rezova Kolici, masi i hitë ku ka diplomu, ka diplomu magistratur në Itali. Jo. Qësh jo? Ku për deni jo? Po jo, se ajo është mbajt në Tiranë, magistratur, master që e ka përfundu ajo. E kemi konfirmu me Rezofën që e ka kry magistraturën në Itali, masi veç po shtyho me universitetet. Po ketë në regullë, po pëse se kanë cekë komisioni recenzus këto? Po se kanë cekë asë ku e ka kry, asë e ka kry, asë për juve, asë për atë, veç kanë fa nota mesatare, që ajo kam jaftu. Po pëse se ka cekë? Pëse kam jaftu nota mesatare? Jo, pëse se ka cekë? Se kam jaftu nota mesatare? Po jo, ati pëse s'osh cekë? Pëse po mendoni ju që s'o cekë? Pëse, jo pëse po mendoj unë. Pëse po mendoni ju që s'o cekë? Mirë po, aj masters nuk është në nostrifikum në Republikën e Kosovës. Nga ona Ministrisë Arsimi. Edhe a ka mundësi me ditu na, a ka mundësi Rozafa Kolici me nga të regu pëse babën e ka pasë ministrë në vitin 2000 nuk o registru në farmaci? A e dini ju pëse? Së po të kuptoj. Në vitin 2000, kur kena konkuru... A duhet njeri që ka pas babën minister, mu registru pëse ka babën ministra? Po pëse nuk është registru? Jo, s'po të kuptaj. Qka bëdo me thonë? Ju këshalut t'i merni në vitin 2000, kur kena konkuru për studentat fakultetit të mjekësis, degën e farmacis, edhe e shefni që Rozafa Kolici ka për ena negativ. Dhe më thonë nuk ka rrit asë një pytje me e bo mirë kjo i bjen. Dhe ka shku, e vetë mja zgjidhja e sajna ka qenë me shku në Tetovë me e kry fakultetin. Mirë, fështë tash e ka përfundu parateje. Ne i njohëm... Qa me të bo që tash ti parateje i ka përfundu, i ka përmusarët? Ne jem të jetu në Kosovë dhe këtu, gjdo gjë është e mëndshme. Thatë që Rozafa Kolici është qika ish ministrit. Kallëzëm, qush po menon që ka ndiku kjo në këtë aferë? Ish minister, që e ka posa e babën? Ish minister i arsimit, profesor. Qush ka ndiku kjo? Qështë e ka përdora ajo babën për me u avancu, nëse kjo është me rëndësi? Unë nuk e di për ato pyteni atë, jo mua. Ajo po thotë që se ka përdorë? Nuk e ka përdorë. Së po kemi dëshmi tjetër që e ka taku, apë mendoni ju që baba i saj ka taku na i senator me shty për para qashtin e saj? A, nuk ju marë, ma ajo është qashtin e saj në... Pra, masina i Morina po mirët me babën e Rozafa Kolicit, ne e hullumtum këtë pun edhe e konfirmum që është e vërtet që në qeverin e përkoshme të PDK-s të vitit 2000, Harulla Kolici, baba i Rozafa Kolicit, për një me ka qenë ministri arsimit. Edhe për një me, Rozafa Kolici ka konkuru në fakultet të farmacis bashkë në qatë ko edhe sopranu. Pra, këtu s'po shohim kur farë shkelje. Për kundrazi, baba i saj nuk e pas ka shfrytzu pozitën si minister për me qu intervenca për mu pranu Rozafa Kolici në farmaci. E masi që kjo argument nuk ju vërtetu na i Morinës, na e vetëm
mos ka bre dhe diçka me shtu? Ai me këtë rast, vet na e hapi temën e kafeve që i ka qit, apo si ka qit, njerëzve të ndryshëm që i ka ndihmu në karrierën e ti. Unë, Naj Morina, me përgjësi morale, penale dhe juridike, e falenderoj përzemërsisht profesor Gzim Doçarin, mentorin tim, të cilit që nga viti 2010 nuk më ka dhonë mundësia gjatë shumë takimeve t'ja paguaj asë një kafe në Tiranë. Asë një kafe. Sepse ka thonë që ju jeni musafir këtu dhe nuk mund t'ju lejoj që ju të paguni kafe në Tiranë. Hajde përfasim për pagesin për vete. Kafeve. So kafe i keni qitë e dorë ka senatorve që i kanë te kalu disa kriterë dhe ju kanë votu juve? Me so senatorin e taku personalisht? Unë nuk mund t'i numëroj, mirë po me të gjithë senatorët që mu ka dhonë mundësia ti takoj. Jeni taku. Jam takuar dhe sukur juve që pi u shpalosit dokumentacionin, të njëjtin gjë e kam bërë dhe të senatorëve ju kom dorëzu ata që kam arritur ti takoj. Kur i keni marrë këto takime? Ata, data tu nuk i di, kam vajtur para mbledhje senatit. Ta shka mujtë më do 10, 15, 20 ditë para mbledhje senatit, ata nuk i di. Mas shumë të 20 ditë para mbledhje senatit, nuk mund të keni qitë dreka, dorka, kofe me krej senatorët. Jo, së është të vërtet me krej, tash, me ata të cilët kam arritur të kontaktoj, 50%, 60%, 70%, 50%-ve? Jo, jo. Sa i keni taku më pravërshisht? A jemi të full 10, ma paka, ma shuma? Unë mendoj që kam taku ma pak se dhe të senator. A po? A e keni taku Bujar Dugolli më shau njeri me ndikim aty? Po. Që e keni thonë Bujar Dugollit? Bujar Dugollit, ja ku më dhonë komplet dokumentacionin. Sepse... Edhe jeni taku, keni folë. Ku jeni taku, po më interesant? Jena taku në... Gizi? Jo, mbi Gizi është Vela. Okej. Okay. Po. Që keni bu, keni më dorë? Po. Shumir, kush e ka pagu dorëpën? E ka pagu dikush prej shokëve të mi. Po ajo është totalisht e parëndësishme. Po jo, jo shumë është. A e pagu... Po se këm pagu unë. A e pagu senatorja, a ju dorë, shokëve të, do më thonë ona ju e ka pagu. Po nuk, unë nuk e di. Unë, so, nuk, unë nuk e këm pagu. Ju se keni pagu? Jo. Shokët e juj? Po unë nuk e di cili prej ty në e ka dalë, pagu. Kur të hani dorë, a sy të reson kush e pagu në dorë? Për mu, kur të resh me meq, me shok, me njerës, është shumë pak relevante kush e pagu. Besoj kjo vlen edhe për juve e njëjtë. Jo, kur dal për punë, o shumë e rëndësi kush pagu në dorë ka për mjë. Kur ki dal me kry një punë, me ju zgjedh dikush, asistent apo jo, te për me rëndësi në Kosovë, kush e pagu në dorë. Jo, po kjo. Shok të juj, kush e sponsor juj për shokve? Si po me ndonë sponsor? Paj, mirë, ma si pas ketë meq sponsor, kalëzëm, kush e ka pagu dorë? Nuk e di kush e pa ka pagu se se kam diskutuar ato kohë. Sa dorë ka tjera i keni qitë senatorëve tjerë për nuk e di në këtë periudë, para se mu zgjedh asistent? Nuk i numëraj. Asë njënën prej tyne nuk e numëraj. Për mua është shumë i relevante. Unë i respektoj vendimin e senatit, konsideroj që ata kanë marë vendimin më të drejtë të mundshëm. Sepse keni qitë dorë ka para prakesh nuk dhe i taku. Nuk e besaj. Për nuk e besaj jeta që sot në Kosovë, një njeri ki mundësi me një darë ose me një drekë me e mashtë. Me takime, me avokim, me lobim, që është s'ki mundësi? Si po me nënë me avokim. Po, kalëzëm kënë tjetër e ke taku dhe qka i ke thonë atyne, përveç argumenteve të letrave. Sepse ne i kemi thiri, kemi pyjtë senatorët, në bazë qëfar kriteri keni vendosë. Kemi dasht me shku dhe në fund të kësaj në gjare, kemi thiri, kemi pyjtë në bazë qdo kriteri. Pyjtë një të gjithë. Sepse unë ja kom dorëzu raportin e komisionit recenzustimit, vendimin e këshillit fakultetit mjekësisë, ku unë, do më thonë, dhe gjithë dokumentacionin të cilin kom posedu se cilit prej senatorve... Zotë Morina, në Agencioni Antikorupcion, a je i vedishëm që po e heton këtë gjo? Së është qështë je jam, ja jo, për të jetë... Nuk të ka intervistu, apo? Jo. Është qështë e ju, se me ljobim e keni fitu, thatë që keni... jeni taku. Por që farën që ka? Keni pagu dorka. Jo, hinë në antikorupcion. Më falë që brina... Po së qëndrana jo, sepse... Korupcioni brina nuk ka. Unë, para se me ardhën, këtë takim, unë nala me pi kafe dhe aty i pash dy shok, cilit momentin kër u qova nga aty i paguita kafet. Tri kafe njerë, e qështë. Mirë. Dëkart? Atyne që nuk ju avancojnë, mund është me pagu kafe. Atyne që nesër kanë një avancu edhe i paguni dorka,
emni i kësaj sipas gjuhë ligjore është korrupsion. Borët ao 10, ao 50 euro, jo, ao 100, jo, i vogël apo i madh, quhet shulship korrupsion. Jo, jo, jo. Nuk qëndran absolutisht ajo. Nëse i paguni disa senatorëve dorka para se mu avansu, nëse paguni dorkën që ata e hajnë, është jo, formë e korrupsionit. Jo, më i zoj, na e na kontu najtë në vela. Edhe e kena aftu profesor Bujar Dugollin, me ardhë me taku për i me informu rrëth pozitës time. Pse o doshtë mu taku me njerëz nëse i keni letra? A është ndalu me o taku me njerëz? Zëtë Morina, a ki edhe diçka me shtu që nuk të pyta e që me ndonë që është me rëndësi? Me ta bërqë, do me thonë edhe një gjo, sepse këtu kanë bo loj loj shpifje kesh përdorime. Unë do ju lo, do me thonë edhe proces verbalet, e mledhjes të katedrave, të pak të një kam 3 proces verbale, një e kam me 25 tretin, një e kam me 24 tretin, edhe një e kam me 29 tretin, ku shiet që nas njanin për e këty në kjo zoja kur, so. Dhe më thonë, këtu janë mledhjet e katedrës të cilat janë obligative me. Zoja, për kanë bëhet fjallë? Për Rozafa Kolici, një për mua. Për cilin vit? 2016, 29 mars 2016, 24 mars 2016, 25 mars 2016. Do më thonë, ajo nuk bën as mundgjit në shkollë të fakultetit. Pse? Qysh pse? Po e di, unë e pikresht për qatë, po tam. Po mos merë prej me... Mos merë... Shkollë të fakultetit dikur që specializën në fushën e farmacisë klinike? Mos merë prej me paragjykime. Të lutem, unë edhe njëherë të luta. Pse dikur? Meri... studenta se një kolege e juj që është specializuar në farmaci klinike se meriton me hyp shkollëve të fakultetit. Po pse duhet me ardhmë fakultet bre jeta mi majt ato ushtrime, apo në kupten? I thyrëm studentat numrat e të cilve na i dha vet na i Morina mas intervistës. Na tha, thyrëm qëta se këta ju kalzojnë so shumë ka mungu Rozafa Kolici në orë. I thyrëm krejt numrat që na i dha na i Morina edhe asnjoni prej tyre nuk na konfirmoj që Rozafa Kolici është e njohun si profesor që mungon në orë. Ma e keqja që patën me na thonë është, vënohet një 5 minuta, po gjithë vjen. Pra edhe këtu, e nëzunëm na i Morinën në rren. Tash, a ka diçka tjetër që po ndodhë prapavijit përveç kësaj që po e shohim mes dy kandidatve? Lidhur me këtu prapavija tjera na foli dekanja e Fakultetit Mjekësisë. A mendon që mes tjerash nuk po t'i avancojmë kandidatët që po i zgjedhni ju si fakultet, pse ju nuk po i pranoni qush i ka pranu deri vonë me të ngjofshëm njerëz fakultet mjekësisë? Ka mundësi. Ka mundësi tjetë edhe ai argument. Shpesher kom dëgju fjalë prej kolegve në rektorat, fjala pse s'na ki thonë më herët. Mirë po, unë atëre do të konsiderohesht e favorë. Kësë është favor personal, edhe asë gjësë ka mund personale. Këtë në qështje procedurale të fakultetit. Vendosë komisioni recenzus, është këshili fakultetit, dërgohet shkresa këshilit fakultetit, procedohet në komision studimeve, në senat dhe vendoset. Dhe në qofë se unë kërkoj favor, kërkohet pastaj kontra favor, dhe nuk punohet në universitet me favore, për njërë procedurale. Kjo puna e favorit e gjatë hulumtimit ton ka dalë që njerëz edhe Rozafa Kolicit edhe juve për konfirmojnë që ju kanë thonë s'keni orë më taku me neve. A është takimi një form e instalimit qëtif favorit që njerëz kanë qef ju më shku me lyp diçka që mi ju këthy ju me na i pranim nesër mas nesër? Shikoni, unë ju tregova se ne jemi taku me ftesën, asë një herës kemi shku me iniciativën tonë për këtë qështje, të bisedojnë me prorektorin, por ajna kaftu. Edhe kemi diskutu në aspektin shumë profesional, për ata kanë dhënë argumentet, kemi diskutu në formë, në një farforme. Por të shkoj unë të them, kaloma këtë rast. Kjo ndoshta është hakmarje për ju që keni orë në Fakultet Mjekësisë si dekane si vjetë, edhe në tetor, kur pranohën studenta tri, ju keni insistu mos me qenë ma shumë që 150 veta. E zakonisht, Fakultet Mjekësisë na e dim, kemi po intervencat hatoshme. Viteve të kalume është folë për këto intervencat. Me vite tanë pas luftës është degradua.
provimi pranues dhe asnjë kandidat për te numrit të kërkuar edhe me konkurs nuk janë pranuar. Veç a mendon që mes tjerash nuk po t'i avancojmë kandidatët që po i zgjedhni ju si fakultet, pse ju nuk po i pranoni qush i ka pranu deri vonë me të ngjofshëm njerëz fakultet mjekësisë? Ka mundësi. Ka mundësi tjetë edhe ai argument. A ke pas fjallë që nga njerës tjerë që kanë me të shkarku për shkak që ke qëndru shumë stoike e ke mbrojt një kandidat që s'ta ka përkro senati edhe pas kësaj në media. A ke pas indikacione që ju si dekane keni mu shkarku? Shiko, ajo mundësia qështja shkarkimi dekanëve fakultetit mjekësisë është bërë 3 ditë. Prej pas luftës dekanët janë shkarkuar. Kush i ka shkarku dekanët prej pas luftës? Rektorët. Pse si kanë kry punë, apo? Si au kanë kry punë rektorat? Nuk e di, aja çështja se cili si ka qenë rasti, e din. Por, për du me thanë që shkarkimi është diçka e çuditshme për fakultetën mjekësisë. Unë kuptoj dëshirat e disa dekanëve që të shkarkohem, sepse për shumë shkaqe që bisedum deri më tani. Pse dekanë tjertë kanë qef me u përzin fakultet mjekësisë? Është shumë interesant. Pse? Po, fakulteti mjekësisë, si që diskutuam për më heret, dhe provimi pranus fakultet mjekësisë është shumë kompetitiv. Njëkosisht edhe kërkesat për të ba staf akademik janë është shumë e madhe. Ne kemi shumë kandidat edhe jashtë që kanë përfundu ose... Edhe lobimi shumë i madhe. Po, edhe është prandaj kompetitiv. Prandaj fuqia është... Jo pequni kompetitiv, unë pequj fakultet për që me lobim avancohësh edhe e monë verin e punës. Me lobim. Si dhe që tjetë është kompeticion, në format të ndryshme, që përdorën metodat të ndryshme. Por, është vërtet, është dëshire madhe interesant fakulteteve tjera të përzihen në qështjet e fakultetit të mjekësisë. Kure ngritët këtë qështje, kure patëm lidhën e ashme të senatit, që ka ndodhe? Unë pata rastin ta prezentoj këtë argument të fakultetit mjekësisë, tek kur inspektorati i arsimit e kërkoj, dhe me thanë, kërkoj që të rishqyrtohet kja lënd në Senatin e Universitetit Prishtinës. Madje aty patë zëra nga kolegë dekan që unë asë që duhet të flasë. Por... Qysh agudzojnë për dekanët tjerë me andalu një dekani tjetër me folë në Senata? Ajo ishte tentim. Për mu drejtën e fjallës, mu të ma merë askush. Se unë jam dekan, ashtu si që janë dekanët tjerë, do me thanë, unë nuk mund t'i detyroj të tjeret të votojnë, më kanë bivotuar dhe kanë bivotuar rastin, për spaku drejtën e fjallës, mu të ma merë askush. Por, rektori ma dha fjallën, për kundër faktit që dëshireve të tjerve, dhe unë e prezentova rastin. Mirë po, aja prapë u vu në vota. A pate na i përkrahje për një senatori tjetër që në ndërkoj ka këqyrë dokumentet? Nuk dhe e kanë shiku dokumentit, por e ndëgjun fjallën time, këto argumente, si që i thash tash edhe aty i thash, në me thonë kur gja asma te për asma pak, por ato që ka janë, ajo është fakt. A u quna i senator? Jo, mu që kërkusht nuk është ngrit, askusht së është ngrit me komentu, por kur është votu, a refuzohet vendimi, a ndryshohet vendimi senatit, vendimi para prak, apo jo, unë tre vet ishim kunder, tre vet kunder, disa kanë qenë, më duket një 4-5 vetë kanë qenë të përmbajtur, të tjerë të gjithë kanë qenë, do me thanë... Qka do me thanë të përmbajtur? Të përmbajtur, asë këne, asë anë e, ajo është. Studentat e ju, që ju mund imësani, thuni, qëre se duesh me avancu, e shohin që ka avancu edhe është në punë dikush që është ma pak i kualifikum. A keni ju ftyr me i bind studentat e ashëm që duhet me kry specializime dhe mu avancu? Jo, atë pytje mund t'ja bëni senatit, jo mu, se unë kam ftyrë për atë qështje, se unë e kam brojt qështjen, këshili i fakulteti, fakulteti i mjekësis e kam brojt të drejten. Qoftë komisioni recenzus, qoftë këshili i fakultetit. Por, senator du t'i pytni se ata kanë ftyrë për këtë qka pytët ju. Edhe ashma te për se si pas statutit, në një tetë, thotë se në kushtet barabarta, femra ka përparësi. Në këtë ras, femra i ka pas kushtet edhe më të mira, edhe është anashkalu. Qëka po mendojnë që ka mendojnë tash? Unë një di, unë ka me fitu. Unë do të fitoj pa tjetër. Unë nuk do të ndalën. Në qëfë se është nevoja, në gjyka Strasburgit do të shkoj. Rëzof, nëse fitën e drejta, edhe një rektor ky apo jashmi, ku me ditë, se u pëja ka përvojat të ndryshme me rektor, jënë që edhe në protesta, njerës kunder falsifikimit të një ish rektorit të diplomës e ti, apo të
kredencialeve ti, nuk dihet çka ka më ndodhur, po nëse fiton ti, ai është kthyer me dhënë mësim në Universitet Prishtinës në farmaci klinike. Me dëshirë, në fakt lufta po bëhet edhe për atë, po kauza sigurisht do të kthehem unë. Patjetër do të kthehem, por kauza ime është më e madhe, me universitet nuk luhet. Edhe nuk ka drejt as kush me lujt me fatin as kujt aty. Ai universitet nuk është i menaxhmentit. Menaxhmentet janë kalimtare. Jo ndru disa. Ndërsa ai është joni, nuk është i aty. Universiteti është i joni e jo i atyne. Ta qartësojmë, Naim Orina i ka përmbush 100% të kërkesave bazike, por po ashtu është përzgjedh edhe për kundër asaj që dikush tjetër në këtë rast, Rozofa Koliqi, doktor shkence i farmakologjisë, specializante e vetme në Kosovë në farmakologji klinike, ka përfundu me një post tjetër për të cilin as që ka konkuru. E pra, jo, ja kena me instalu meritokraci, kriteri akademike, me te i kalu rrenën, falsifikimin edhe kompetencën për votim e ramjet lirë, ja s'ko. Universiteti Prishtinës është i Marian Demës, është i Nase Sahitit, është i Naim Orinës, po qaqë so është edhe i Rozofa Koliqit, i jemi edhe juji, shikus të nderu. Unë po du me besu shumë, po du me besu, që Marian Demaj ka mja akthy Universitetit tim dhe tuaj të Prishtinës, qytetarve të Republikës e Kosovës. Të gjithë ju që keni rastet të ngjashme, instalojeni aplikacionin kallzo.com telefon, dërgoni informatat që i keni, edhe të ndihmojmë Marian Demës, Senatit dhe Rektoratit që kompetencat të kthejmë në kompetenca. Deri tajtë në arshme, natën e mirë.